Një stuhi e fortë dimërore përfshiu Shtetet e Bashkuara, duke lënë të paktën mbi 150 persona të vdekur dhe 180 milionë shtëpi e biznese pa energji dhe duke shkaktuar një dëm që do t'i kalojë qindra miliona dollarët. Kështu të paktën thuhet deri tani është bilanci. Kryetari i qytetit të New Yorkut, Zohran Mamdani, këto ditë në një konferencë shtypi tha se një stuhi e fortë goditi New Yorkun. Nga të ftohtit të paktën 17 persona u gjetën të vdekur si pasojë e motit dhe shumica e tyre të pastrehë. Javën e fundit të janarit, ditën e diel 25 janar, kur edhe nisi kjo stuhi dimërore, shikoje vetëm dyqane bosh, rrugë të boshatisura, në ndërkohë që qyteti kaloi 2-3 ditë në stuhinë dimërore. Atë ditë vetëm në New York u raportuan mbi 12.000 fluturime të anuluara. Kur nisi stuhia, pak ditë më parë, shumica e fluturimeve të anuluara ishin vetëm nga aeroporti LaGuardia i New Yorkut. Ndërsa lëvizje nëpër qytet, shumica e dyqaneve i kishin mbyllur qepenat dhe kudo shikoje pamje të zbrasta, sidomos të dielën, ndërsa newyorkezët nga një alert u furnizuan me nxitim nga frika se situata mund të përkeqësohej. Bora e madhe la pa punë edhe shitësit ambulator në qytet që janë të shumtë për çdo ditë. Por kjo situatë ishte krejt ndryshe për adhuruesit e borës, të cilët e panë këtë atmosferë dimërore si një argëtim, duke orgatuar me nga një palë ski dhe rrëshqitëse, slita plastike në rrugët e New Yorkut dhe sidomos në parqet ku trashësia e borës kishte kaluar 30 cm dhe në qendër të qytetit. Can't you see I love you? Please don't break my heart in two. That's not hard to do, 'cause I don't have a wooden heart. And if you say goodbye, I know that I would cry. Maybe I would die, 'cause I. Situatë e pazakonshme u pa dhe brenda metrove të New Yorkut, trotuarëve dhe përreth gradaçeleve ku punojnë kompanitë e mirëmbajtjes, të cilat punuan me orë të tëra edhe të zgjatura për mbajtjen të pastër për kalimin e atyre pak qytetarëve që kishin të nevojshme lëvizjen në këtë mot të lig. Pamjet që po shikoni janë marrë të dielën në mbrëmje 25 janar nga zemra e qytetit të New Yorkut, zona Penn 1 dhe Penn 2, 34th dhe 33 Street, ku një numër i konsiderueshëm punonjësish shqiptar të Building Maintenance Service, BMS, punuan me orë të tëra për pastrimin e borës dhe hedhjen e kripës, duke shfrytëzuar dhe mjetet e motorizuara pastruese, duke bërë dhe trotuaret e rrugën përreth stacionit të trenave në Pennsylvania Station dhe pallatit të sportit Madison Square Garden të kalueshme dhe pa probleme. Në zonat malore raportohej se mijëra persona kishin mbetur pa energji elektrike, si pasojë e temperaturave të ulëta, ku në disa raste u shënuan temperatura rekord deri në minus 27 gradë Celsius. Shumë shkolla dhe rrugë nëpër Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbeten të mbyllura vetëm për shkak të kushteve të rrezikshme për jetën, sipas Shërbimit Kombëtar për Motin. Kudo që të shikoje, raportimet nga mbarë vendi shikoheshin vetëm pamje ku zona të tëra ishin të mbuluara me borë, trashësia e së cilës ishte mbi gjysmë metri. Aq sa stuhia e acartë që e kishte përprirë Shtetet e Bashkuara e ktheu gjithë vendin në epokën akullnajore, me viktima nga të ftohtit i mbuluar i tërë nga bora e madhe. Vdekjet më së shumti u raportuan në New York, Tennessee, Louisiana, Massachusetts, Kansas, Pennsylvania dhe Texas. Në të gjithë vendin, vetëm nga stuhia u raportuan më shumë se 16.000 fluturime të anuluara ose të vonuara, ndërkohë që rrugët në të gjithë vendin ishin ende të rrezikshme nga akulli në rrugë si shkak i temperaturave ekstreme të ulëta. Autoritetet kanë paralajmëruar edhe këtë javë të dytë të shkurtit mund të ketë rreshje të shumta dëbore, sidomos në zonat malore, dhe akull për disa ditë, por jo me të njëjtin intensitet, ndërsa në New York mund të zgjasë i ftohti me temperatura deri në minus 10 gradë Celsius. Në një raport të këtyre ditëve, reporterët e terrenit thanë se stuhia besohet se kishte prekur mbi 250 milion amerikanë, që do të thotë më shumë se gjysmën e popullsisë. Ekspertët e motit kanë paralajmëruar që nga rreziqet më të mëdha të pastuhisë tani janë akulli në rrugët e zonave malore, të cilat nga temperaturat e ulëta mund të dëmtojnë pemët, të këpusin kabllot e energjisë dhe të bëjnë rrugët të pasigurta. Kanadezët, që janë goditur gjithashtu nga reshjet e dendura të dëborës dhe qindra fluturime ishin të anuluara atje të dielën më 25 janar, u tha se ata janë të mësuar me fenomene të tilla të natyrës. Zyrtarët kanadezë thanë se trashësia e dëborës është kudo ende mbi 30 centimetra, përfshirë provincën e Ontarios ku jetojnë më së shumti shqiptarët. Pothuajse gjysma e shteteve amerikane në bregun lindor, madje edhe në jug, mbeten ende në gjendje të jashtëzakonshme dhe shkollat në të gjithë vendin tashmë pasi anuluan mësimin për disa ditë, janë në pritje të stabilizimit të situatës. Ndërsa në vendet në veri si Dakotat dhe Minnesota, për të cilët ky quhet dimër i zakonshëm, me temperaturat nën zero në dimër, gjendja e emergjencës vazhdon. Por ajo që u raportua si e pazakontë nga ekspertët ishte të shohësh një të ftohtë kaq të ekstrem në shtete si Florida, Karolina e Veriut, Teksasi, Louisiana dhe Tennessee, ku temperaturat e ulëta arritën rekord rreth minus 15-20 gradë Celsius nën mesataren sezonale. Meteorologët paralajmërojnë se moti i ftohtë do të zgjasë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës të paktën deri në javën e tretë të këtij muaji, me temperatura të ulëta deri në minus 20 gradë Celsius. And if you can't you see I love you? Please don't break my heart in two. That's not hard to do, 'cause I don't have a wooden heart. Duke raportuar në përditësim nga New Yorku dhe zonat përreth, ku dimri i ashpër po vazhdon të mbajë qytetin nën kthetra të të ftohtit ekstrem, sot është 12 shkurt 2026, që i bie 3 javë nga dita kur nisi i ftohtit që kishte më shumë se 6 dekada që nuk kishte ndodhur në këtë qytet. Bazuar në lajmet e siguruara nga shtypi amerikan, le të rikujtojmë stuhinë e dëborës së dielës së 25 janarit, e quajtur Fern, e cila solli një nga reshjet më të mëdha të borës ku trashësia në qytet arriti në 30 cm. Kjo stuhi që zgjati gati një javë solli jo vetëm borë të dëndur, por edhe temperatura që ranë në nivele të rrezikshme. Ndjesia të ftohtit arriti në disa vende, përfshirë New Yorkun, deri në minus 27 gradë Celsius. Fatkeqësisht në New York raportohen të paktën 17 vdekje të dyshuara lidhur me motin, shumica e tyre të pastrehë që u gjetën të ngrirë në rrugë. Ditët e pastuhisë kanë qenë një periudhë e të ftohtit të vazhdueshëm arktik. Nga 26 janari e deri sot, temperaturat nuk kanë kaluar kurrë pikën e ngrirjes. Temperaturat minimale kanë lëvizur nga 0 deri në 10 gradë, me ndjesi të ftohtit deri në minus 17 gradë Celsius. Bora nuk është e shkrirë shumë, vetëm është pastruar për kalimin, ndërsa ka mbetur ashtu e akullt për shkak të të ftohtit të vazhdueshëm. Kjo ka krijuar kushte të rrezikshme në rrugë, me akull dhe borë të ngrirë që kanë shkaktuar aksidente dhe vonesa në transportet urbane. Kryebashkiaku i New Yorkut, Zohran Mamdani, u përball me testin e tij të parë të madh në menaxhimin e emergjencave, duke mobilizuar ekipe për pastrimin e rrugëve. Alarmi për mot të ftohtë është ende në fuqi me ndjesi të të ftohtit deri në minus 5 gradë në disa zona jashtë qytetit. Ndërsa, duke parë ditët në vijim, i ftohti do të zgjasë edhe pak ditë. Meteorologët parashikojnë mot të kthjellët me temperatura rreth 30 gradë maksimale, por ende nën normalen, aq sa temperaturat në vijim mund të arrijnë 33 gradë, duke kaluar për herë të parë pikën e ngrirjes që nga stuhia. Gjithsesi, parashikimi i motit thotë se ka mundësi javët e ardhshme për reshje bore sidomos në zonat malore të bregdetit lindor dhe verior, por gradualisht moti do të ngrohet drejt javës së fundit me temperatura mesatare rreth 40 gradë Fahrenheit, pra rreth 7 deri në 8 gradë Celsius. Sipas parashikimeve afatgjate, nga java e fundit e shkurtit mund të ketë reshje shiu ose bore të lehtë dhe ngrohje relative. Këshillat e autoriteteve janë në fuqi duke bërë thirrje njujorkezëve të vishen trashë, të shmangin daljet e panevojshme, të kontrollojnë çdo ditë lajmet për përdorimin e transportit publik me kujdes. Nëse keni simptoma të hipotermisë, kërkoni ndihmë mjekësore menjëherë, thonë autoritetet. Ngado shihen çdo ditë punëtorë që pastrojnë disa zona, por jo mjaftueshëm aty ku jetojnë. Megjithatë, kryetari i Bashkisë së Nju Jorkut, zoti Zohran Mamdani, ka premtuar ta mbajë qytetin të pastër dhe në lëvizje normale. Mamdani në një konferencë të fundit tha se moti ekstrem nuk është një dështim personal, por është një përgjegjësi publike. Ai tha se nëse kemi burimet për të vepruar, kemi detyrimin të veprojmë dhe për këtë qëllim po mobilizojmë çdo burim që kemi në dispozicion për të siguruar që banorët e New Yorkut, të cilët për 3 javë ishin potencialisht vdekjeprurëse nga të ftohtit ekstrem, në javët në vijim, falë edhe motit të përmirësueshëm dhe punës intensive të punonjësve, të shkojmë drejt normalizimit. Gjithashtu do të sigurohemi që të qëndrojmë të hapur dhe transparent në qytetin tonë, ashtu siç kemi bërë gjatë javës së kaluar për një riformatim të administratës së re. Ky dimër ka ardhur si një provë e hershme, tha Mamdani. Megjithatë, meteorologët parashikojnë atë se temperaturat mund të fillojnë të rriten në ditët në vijim dhe njerëzit shpresojnë për një lehtësim, por për momentin New Yorku ndihet i varrosur në akull, mbeturinat dhe shqetësimin, dhe ndërsa ngricat dalëngadalë lirojnë kontrollin e saj, pyetja mbetet: a do të rikuperohet qyteti shpejt, apo ky dimër po ekspozon probleme që do të duhet shumë më tepër kohë për t'ju pastruar dhe zgjidhur problemet e qytetarëve? Don't break my heart in two. That's not hard to do, 'cause I don't have a wooden heart. Nga New Yorku për televizionin e shqiptarëve të Amerikës, Alb TV USA, Beqir Sina. May